Agenda e këtij kuvendi. Ashtu siç edhe e pritej, debati për reformën në drejtësi dhe ligjet e saj ishin epiqendra e diskutimeve në seancën parlamentare, ku kryeministri Edi Rama tha se Partia Demokratike ka frikë nga reforma, ndaj po bën çdo përpjekje për të bllokuar atë. Kreu i qeverisë tha në parlament se qëndrimi i PD-s për të votuar vetëm SPAK është hile që opozita po përdor për të bllokuar reformën, ndërsa këtë e tregoi me dërgimin e vettingut në kushtetuese. Duan që të votojnë këtë strukturë për tu hedhur his syve njerëzve se me demek këta janë gati da luftojnë vetveten, pasi lufta kundër korrupsionit e kësaj strukture sigurisht që një pjesë të mirë të punës saj do të ketë bëmat dhe zullumet e qeverive, ku dihet kush janë kampionët, kanë vetëm një plan, ta pengojnë reformën me çdo kusht. Nga ana tjetër, ish kryeministri Berisha thotë se Rama ka frikë nga reforma dhe efektet e saj. PD, tha ai, i voton ligjet e tjera nëse reflektohen ndryshime, sipas amendamenteve kushtetuese. Në të kundërt, do të ndiqet të njëjta rrugë si me vettingun. Katë nërë Edi Rama, ati duhet ta fusë drejtësinë, po thjesht do bëj kur. Prandaj shkelmoj konsensusin. Jo vetëm gjykatë kushtetuese që do i çojmë, por një absolute s'ka forum në kombëtar që s'do i çojmë. Dhe ta dini gjë, mos mendoni ju se gëlltisti do të sistemin e drejtësisë. Do gëlltis ju sistemi i drejtësisë për mëkatet dhe krimet që keni kryer. Në replikën me ish kryeministrin, shefi i qeverisë i ka kujtuar këtij të fundit Gërdecin, ngjarje në të cilën Berisha mohoi dhe Baxhanakun e tij. Kryeministri Rama e solli në vëmendje këtë ngjarje si shembullin më të mirë të vullnetit të opozitës për ta bllokuar këtë reformë. Sali, je unikal, nuk konkurohesh dot. Je i vetmi shqiptar që nuk njeh Baxhanakun. Ulo. Dhe me qëra fjala, je prezentuar me Baxhanakun më mbrapa, apo se di akoma se kush ishte? Ha? Si, je prezentuar më mbrapa, apo e ke parë te filmi? War Dogs. Por ish kryeministri zgjodhi komedinë e personazhit të njohur, kunati i shokut Xhemal, për t'u përgjigjur kryeministrit, kur tha se Strasburgu urrëzoi kandidaturat e Ramës, e ky sipas Berishës është shembulli i vettingut që dëshiron të bëjë qeveria. Se njëri ishte kunati i shokut Xhemal, tjetri ishte kunati shoqes Xhemile dhe i treti ishte ajo mbi tort. Ky është vettingu i tyre për të kuptuar reagimin e opozitës ndaj ligjit të vettingut. Por kryeministri ka ftuar deputetët e opozitës të trembin frikën e të votojnë për drejtësinë, ndërsa tha se opozita shqiptare është e vetmja që sulmon drejt për drejt ambasadorët. Edhe duke sulmuar publikisht ambasadorin e Shtetit Bashkuar në emër të sovranitetit për cilin bën gjitha propagandë para 21 korikut dhe pastaj erdhën këtu me bish në shal dhe ngritën kartonat jeshil. Doni s'doni ju, reforma do bëhet. Kush nga ju e ka lepurin të ushqyer nga arsyet që i dini vetëm ju, do paraqitet për para drejtësisë. Mos ushqeni lepurin njëri tjetrit, ju bëhet shumë e rëndë kopea. Berisha tha se Rama është i vetmi kryeministër që bëhet zëdhënës i ambasadorëve. Një kryeministër që merr përsi për të bëhet zëdhënës i një ambasadori, do t'i them sot, zbashku me ju qytetar, shoku Xhemal.